Ngjarje e rënd 34 vjeçari shqiptar humbi jetën në një aksident në Itali. Një tjetër ngjarje e rënd është raportuar mbrëmjen e djeshme në Itali ku një 34 vjeçar shqiptar ka humbur jetën si pasojë një aksidenti. Mediat italiane raportojnë se aksidenti tragjik ndodhi në Livorno të Italisë ku motori me cilin udhëtonte 34 vjeçari shqiptar është përplasur me një Audi Q3. Sipas mediave italiane, Francesc Juta udhëtonte me motor kur u përplas me një makinë Audi 3 në rrethana momentalisht të paqarta. Për pasoj, i riu humbi kontrollin e mjetit dhe u përplas me një pemë në anë të rrugës. Kalimtar të rastit, por edhe shërbimet e emergjencës i shkuan në ndihmë 34 vjeçarit, por fatkeqësisht plagët e marra ishin të rënda dhe ai gjeti vdekje në vendin e ngjarjes. Autoritetet policore ndaluan shoferin e makinës, një 57 vjeçar dhe nisën hetimet për të zbardhur rrethanat e aksidentit të rënd.